Fillojmë tani bisedat tona të përditshme. Urdhroni. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Këtë emisionin e telefonatëve, qyshën si dhe e kam titulluar të shkrim. Edhe ja pse. Në vitet 80 ka qenë një emision i tillë edhe në Itali që quhet Roma 3-1-3-1. Edhe diskutoheshin çështjet më me rëndësish kombit, e në kërët çdo javë, thirrëshin ata që ishin në kume për me isjaru lidhën edhe probleme që diskutoheshin telefonata. Eshtë, kam një diska tjere, flitet për regjensën. Për çfarë? Për regjensën? Plisni zotri. Unë me bajtërinë e vërtetë qëmnish. Unë nuk e kuptëm, që si më quen kolaboracionista, ata që më zonë pasaportat, mija e mija e sejbe, për mështë më ku ndjekën Gjermanët. Në nazizmi Gjermanët. Nga në tjetër, në qështë që të do të ishin bashkëpuntorë, të nazizmit, si da t'i se mundi që të të trastonin nazizmin e të jetin ebrejve pasaporta për me shpëtu prej të ne. Nga në tjetër, si ka mëndësi që në gjithë në të besët nuk ashtë asë një prej të ne, për të gjithë kanë gjithu në prezene alevate anti-Germane. Po, pra këto janë ato pyetje të shqetësime që keni ju në këtë mëngjes, për t'i ndarë me publikun. Unë ju falenderoj që merrni pjesë në emisionin tonë, vazhdojmë të presim telefonatet e tjera, kë unë juftoj të sjellim realitetet tona dhe zërin e qytetarve, zërin e shqetësuar të qytetarve. Urdhroni. Urdhroni, mirë mëngjes. Urdhroni, lutem. Alo. Flisni zonjë, vetëm ngrini zërin se u dëgjoj shumë dobët. Është larguar zonja, po më mirë sepse dëgjoj shumë keq. Urdhroni. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Jam në Elbasani, banor administrative komunës Tregat. Po. Dhe kemi këtë problem. Cili është problemi? Kemi shkollën këtu ke komuna. Po. Dhe fëmijët tan i kanë zjarë shkollë gjaja sikur ose dëmtu në tërmeti, po shkolla nuk ka asi gjë. E se për ato flasin specialistët, apo jo? Jam dakord, për sa maj menu, të edhe unë aty e kam bërë shkollën, a e shkolla si që ka qënë atë kohë që kam qënë unë, po është edhe të shri. Sa vjetë ka që keni qënë jo? Në gjë bashkë në gjë. Po. Këta kanë halë të privatizojnë, si mas gojëzonat që kanë gjuar unë. Si mas të dhe që kemë në që dalim, po. Më falë, smisë të shi, vede bëjnë shkollën në kuqër. Por nuk do rekonstruktohet e shkollë, nuk do rindërtohet? A, se kanë nërmen, e kanë nërmen të bëjnë hotel, në që të më kuptat. Kanë nërmen të bëjnë hotel, kështu flasin njërzit, e? Atër ju doni që të dini qartë se qëfar do bëhet me këtë shkollë dhe përse të mos jetë përsëri një shkollë, atër. O, nuk e kanë nërmen të bëjnë shkollë prapse. Jo s'ka fmi, jo po, të më të nga tërmeti dhe kalamojt, nuk mësojnë farë atje këve se mësojnë vetë më lafet pista në dhe busë. Nëse një synim abuziv duket kjo për atyreve, që po që se është e vërtet kjo që thotë qytetari, që sigurisht që këto gjëra ka nevoj të verifikohen dhe duke bërë publike, ne kemi dhe të drejtën pas të për të bërë pyetjet e qytetarit dhe shqetësimin e qytetarit për të bërë të organet përkatëse. Urdhroni. Përshëndetje, bashkim. Përshëndetje. Sigur dhe mirë. Mirë. Ju ka marë para të kohës, nuk e di, pas ditë i tri për një qështë të tonën e kombinatit. Po i kur hyrë në kombinat, kam thënë që janë një tre puseta. Unë e di që ti nuk e përë do të gjëtë, po pa të dërgoj gazeta e të shikoj se stil vizin njerëzit. Mëse me për pas fare fjallën time... Janë ato, jo një minutë, një minutë. Më falë. Ku janë këto puseta të një? Gjotë ashtë. Kur futesh në zonën e kombinatit, po janë të mamja, dhe i njënët kombinatit, po janë tre puseta, nuk e di unë, ka një diametr
Po pra janë, se që është një projekte japonezë aty që... Da, e heqin projektin gjitha me qeveria, ore, nuk m'interesore, mu m'interesore... Në po, ka një popunohet atje për këtë gjë, nga është një projekt japonezë, më duket. O, bashkim, unë nuk po them letë vazhdoj projekti si të doj. Unë po them lëvizin e njëzve, janë graf, mi, pleq, me karot, pa karot, ku t'i gjë unë. Pra të sistemohet lëvizja e qytetarve në këtë zonë, është qëtësimi juaj, vazhdojmë të presim telefonatet e tjera. Urdroni. Hello. Mirim gjes. Urdroni, ju lutem flisni. Jam i qytetar nga Kuçova. Nga Kuçova, urdroni. E desha të them vetëm kaq. Flisni. Dëgjoj emisionin aty në Euronews dhe bashkimit dhe desha të them kaq janë personisht. Ure, lere një borgjezin, që nga borgjezin mafe, dhe i në fund, i vogli fare, lere të bashkohen të tërë të hamna e buk në cofë në fukarin të vejgjële, gjuna. Se mora vesh mirë, se qartë... Si, nuk kuptove? Jo, nuk ju kuptove mirë, mund të thoni pak me qartë me dimin duaj? Lere një borgjezin shqiptare që është kryuar, që nga i mafe, dhe i të ki vogli, po? Të bashkohen të gjithë të hamë buk në ripacu, se... Plakuim të është e këshu, një faqe që se kafshon do të është një faqe që se plus do të nuk e kafshon do të, nuk e kafshon më shku. E keni fjallën të mos gjykohet, të mos analizohet, të mos kontrolohet, për qëfar e keni fjallën? Po, lëri të lirë, në nuk e ham do të, një faqe që se plus do të, që se kafshon do të. Pra të lëmë të lirë edhe kur ka abuzime? Ore lere, nuk i bëm do të gjenën, jemi në beturina, në qofë se ju me njeri tjeti, po në zbëm do të gjenë si popull, ta flasë i kotë. Ja, ja, fuqia e popullit është shumë e madhe nga kjo që pretendoni ju, besoj. Jo, unë jam njeri pa shkollë, pa ne flasë shumë dhe kam nga provoje. Qartë, unë ju falenderoj dhe juve që sill një mendimin tuaj, ashtu siç e keni, në emisionin tonë të hapur për të gjithë qytetarët. Urdroni. Mirëmëngjes, zoti bashkër. Mirëmëngjes. Kemi çuar të letrat e ky kempi e pror, vetëm ja 5 muaj ose. Po, është një problem shumë i madh ky me kempin e pror që nuk po vepron. Ka 5-6 muaj që qytetarët presin dhe akoma nuk vin përgjigjet. Sigurisht, nuk ka justifikim për këtë vonesë. Ne kemi trajtuar këtë problem, qytetarët kanë ngritur zërin vazhdimisht, por nuk kemi asë informacion se diçka do të ndryshoj në këtë drejtim. Vazhdojmë të presim telefonatat e tjera. Urdroni. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Te televizioni bashkimi... Vetëm qartësoni pak zërin tuaj se dëgjojni shumë dobët. Mi më njëtës, unë janë një qytetar që kam jetuar për i shumë ditë është jashtë shtetit. Po? Dhe problemi që ndronë. Problemi që ndronë se unë kam hapur një biznes duke jetuar për 20 ditë është në një shtetë që është i përparuar si Britania e madhe. Po? Unë shesë makina. Po? Këtu është një konkurencë shumë e pandeshme dhe shtetit a duhet të marri masa të kontrolloj të gjitha makina që janë të parë lishme. Të gjithë njerëzi që nuk ka një targë, që nuk ka një mitë. Si mund të kontrolloj të shteti? Si mund të në të nalej në lëshëm të punoj me si njerëz? Unë jam takse paguash duke jetuar për 20 ditësh në Britaninë e madhe, duke zbatuar regullën dhe shtetit Britaninë. Po të një dhe njërë po bëjën e shtetin Shqiptar, unë mendoj që këtu sa do lek të investosh tu, po të paguash takse, po të punosh me regullën këtu vete zero. Pse ju mendoni që që bëjnë këtë aktivitet pa regjistrime? Pa diskutim, ku është gjithë ky leku i pistë, ku është gjithë të makinat e shtrenjta? Ore, zotri, shteti kanë dhirë një liliqë që më shumë se 1.500 lek, 1.500.000 t'i dredhësh në bankë. Këtu nuk t'i jep kush leke në bankë, këtu vinë gjithë me keshë si mund t'a vërdetërin pasurin time, më zotri, jeshtë të në time. Unë nuk e tim qa organit të të shqiptan drejtë. Pa ju kërkoni që të vendoset një loj, që të vendoset regullit dhe të funksionojnë ligjet në këtë sektor, sepse si pas jush është një sektor jashtë kontrolit. Pa tjetër, mërë zëtri, pa tjetër. Këtu nuk asë një gjë nuk funksionon, asë një gjë. Në çdo shtetë të botës, jepën dy targa provë, njëra vehet, para tjetëra vehet, brapa, se për arsye të kontrolohet personin, që të dalohet personin që kjo është drejtar. Këtu thot ligjit dhe të verë mbrapa. Por se thot ligjit dhe mbrapa që të dalohet politi në gjdo vend që të bëj një qobë administrative, se këtu nuk ka shtetë. Këtu të ndalohet politi, këtu unë të nëjës politi e kanë qenë vetë. Politi nuk ka autoritet.
E rast parë, do të thuash ti, unë nuk kam marrë në telefon të shaj uniforma, po njeriu duhet të jetë i sinqert. Nëse unë kam bërë shkelje ligjit të vëj gjobën administrative, jo të bëj presion psikologjik. Qartë. Më kupton. Qartë, unë ju falenderoj që sillni këto shqetësime që keni, sigurisht janë shqetësime që meritojnë verifikime dhe mbi të gjitha dhe korrigjimin e këtyre gjërave. Urdhroni. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Është mbetë për emisionin e për të gjitha njëherë se shplodhemi, jo se bëjmë dojnë gjë, po shplodhemi, si po shplodhemi. Jo, dhe ngrejmë zërin, jo vetëm shplodhemi. Edhe nuk havitem këtu nëse kur ishim në një sistem tjetër totalitar, atëherë e urrinë dhe shame, bëm gjitha të sotësit partin komuniste. Këta kanë dalë dhe komunista, mërë, këta janë kriminele atëherë, duke filluar nga ko uja, nga të tëra gjitha qitjet, blerjet, tëra shmimet e ngritje sa përbëm, nuk parim veshe sa përbëm. Ngrijen shmimet, por nuk ngrijet dhe roga ose pensioni. Ngrijen problemet gjithmonë, asë një gja se vrasin mendin pushtetartu. Pra nuk e kanë qenë të vëmendjes qytetarin dhe shqetsimet e ti, pushtetarët të njo? Këtimo nga duështi, nga ta marishtu, nga rrugët, nga mirë qenja e popullit, nga ushqimet, nga tëra që vinë, nuk dim se që po bëhe. Ja, me i fjallë, si themi kriminel, më kriminela se këta s'paska gjithë fundi. Po, unë ju falenderoj dhe juve që sillni këtu shqetësimin tuaj, i cili po ta nënvizojmë, tregon se emisioni ynë është një dëshmi se sa kanë në qendër të vëmendjes qytetarin politikat në vendin tonë. Urdhroni. Përshëndetje. Përshëndetje. Me këtë po flasë redaktit. Po, urdhroni. Jam një qytetare nga Elbasani. Po. Kemi dalë në reformë, se ja bëjt direkt, se ja bëjt sësiri, e bëjt një denut direkt pasën. Kemi dalë në reformë që në 2005. Po. Kemi punuar në Alt Telekom. Po. Edhe do në ipsë 2%. Po bëjt 18 vjetë, kemi marrë asistën të zlepu. Pra kur privatizua Alt Telekomi atëre? Po. Kemi punu, ka njerë që kanë punuar burë e grua nga 20 vjetë të Telekom, edhe nuk kanë marrë asë një pjesë. Vjen ish kryetari bashki, nuk e ditë si e ka emi nai, edhe merë kapin e dytë komplet, kurse punëtorët tonë ka lënë lesht në nërmarje, ka përbuar ka 20 vjetë. Vjen aji e merë edhe e privatizot Telekomin. Këtë të tiri e bëj direkt fatë. Po privatizimin se ka bërë kryetari bashkis? Kryetari bashkis e ka marë, e ka privatizuar postën. Posta është nërmarje është... Unë po flasë për në Elbasan. Po pra, si e ka privatizuar? Ka privatizuar Godinën? Godinën, dhe ka bërë 4-2, ka bërë televizori dhe vetë. Në qofë se ta mishim punëtorët që kanë përluar ka 20 vjetë atje që kanë qërë burë e grua, se kemi patë dhe punëtorë që kanë qërë burë e grua atje ka 20 vjetë, edhe s'ka marrë asë i gjëvje, kryetari edhe e mërë. E treta. Po? Vi nga Gjermania që qëllë staturishtë do të bishin dhe Elbasanë të shikoshin të gjërë... Të bëshin një vizitë për Elbasanë, dhe i tonë ke Godina që ka qërë ke turizmi, vi atje shikojnë në vënd të Godinës që ishte një zyrë për informacione për turistës atje, vi e shikojnë një lokal. Pim, pim, kata atje me gjithë turistës, si interesojnë kush e ka, e ka suni se diri, ati kërëtari që i ka i. Qërëshu? Qartë. Unë ju falenderoj dhe juve për këto denoncime që sillni këtu, për këto fakte, së pak të këndshën nga realitetet tona. Urdhroni. Urdhroni, mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Urdhroni, lutem. I të së njështë. Jo, të gjëj shumë të dobet, lutem qërësoni pak zërin të uaj. Si pensionistë i uroj shpallin vëvërësis gjithë Kosovarëve. Ta? Po, është një ditë shumë e veçanë sot, është përvjetori i pavarësisë Kosovës. Në kemi jetorë shpallin. Në Mosgaboj është 14 vjetori, po. Po, dhe me falenderoj për këtë urim që silni, sigurisht urimi tuaj bashkojt edhe urimi stafit e emisionit koha për të zgjuar për vëlezrit anë të Kosovës. Urdhroni.
Urdroni, mirë mëngjes. Mëngjes, zoti Bashkim. Urdroni, lutem. Kisha një mesazh urimi dhe një problem që shoqëron atë. Urdroni, flisni. Urimi dhe doktorit që u zhvesh nga masat dhe ndalimit nga gjukata i djeshmi, doktorit zëmë dhe se këtë parasysh. Po? Kardiologu, kardiologu. Po, e qartë, ishte i lajmi ditës djeshme, po. Pardjeshme. Urinë për më shumë bisturi të preta dhe të floriza, për të sëmur në zëmër, dhe dreshtin të fëmijit me autizm. Të të fundit se mora vesh, që thët? Urinë e doktorit që mori... Po pra, urimin e mora vesh, për këto frazë dhe fundit. Dhe dreshtin të fëmijit me autizm që nuk kërën kujdesin e prindër dhe të tyre dhe të njëzë të tafët. Po është gjuhë gjukon e madhja drejtësi e vëndit tonë. A, pra keni protest në drejtësis me këtë rast? Protest dhe që s'ka ku të shkoj, se nuk do në gjadim që një rëmi tjetë me autizm dhe të mos ke kujdesin prinderor me rëndim komision një kësor. Qartë edhe shqecimet tue, vazhdojmë të presim telefonatat e tjera në këto minuta që kemi në dispozicion. Urdroni. Bashkim ndesha të të të. Po, mirë mëgjes. Mirë mëgjes, bashkim. Urdroni, lutëm, kisni. Mirë më bashkim, dhe shi. Ky dhe dhe punë s'ka. Njerë të ndajnë në punë pensionistë, në të nëjështë të horën, bashkim. Në më falë një minë të lutëm, qartësoni pak zërin, se të gjojni shumë dobet për publikun. Po, po. Mbani pak mirë telefonin, ose për zirin qikë më shumë zë. Shtetë, ku që moshën, do të daqë pension, apo nuk desh, po të duash. Urdo? Kur mbushin moshën e pensionit, duhet të dali një në pension, apo duhet të... Po nga administrata publike, po? Po jo, atë publike, po mbajnë tërë bashkite, ndërmarjet e shtetit, po mbajnë njerës që kanë dalë pension nga 4-5 vjetë, po mbajnë në punë. Shumë gabim, sepse ka dhe një vendim të kështetit ministrave, që ditin që mbushet moshe e pensionit, duhet dalë në pension nga administrata publike. Po ja, i gjemë po them që ndërmajt shtetërore, bashkitë kanë punojnë tam e sap, të kanë dalë pension e imbajnë se i ata e petim se imbajnë. Pra e nërmarja publike, nërmarja shtetërore? Po, po, bëni një kontrol. Sepse tek privatin nuk ka kufizim, po. Po, shtetërore, shtetërore, bashkitë, shtetërore. Pra duhet të zbatohet vendimi kështetë ministrave dhe për t'i lënë rrugët e të rinjve veç të tjereve. Urdroni. Urdroni, mi mëgjes. Mi mëgjes, deshat e numëri telefoni që t'i bashkim më hodu që t'i... Po bashk po flasim, urdroni. Mi mëgjes. Mi mëgjes dhe njerë. Ullën i zërin e televizorit që t'bëm i biset normale, ju lutëm. Po, po të nuk do të gjoj do t'juve, po. E, po, ule zërin dhe më të gjoj si në i telefon zakonshëm, si zë gjoj këni mirë. Dekor. Urdroni. Jam një zojna Saranda dhe kam shpur burin për shërbimi shëndetësor në Francë, 3 vjetë, që në 2019. Burin e kam komplet paraplegji. Nuk, asë nuk flet, asë nuk lëvijë. Të mirë të kejtë e bëndën vete, edhe për të ushtuje nuk ushtjet do duhet a ushtje unë. Dhe këta këtu në Sarandë ma kam prejtë që e bine burri gja kohës që unë kanë qenë në shërbim shëndetësor në prafë për te. Kështu ka vendosur komisioni? Jo, nuk e ka vendosur komisioni. Po kush e ka vendosur se mbi... Ata e kanë qenë për mos paraqitje të... A, pa ju nuk jeni paraqitur? Po, për mos paraqitje të... Të dokumentave, nuk e keni paraqitur dokumentat? Jo, kam dërguar dike që për t'i rinovuar dokumentin e ati, po aji komisioni ka ten duhet paraqitje të personit. Po, atëre pse nuk është paraqitur? Po, nuk është paraqitur se ka qenë shtruar në spital në Francë, nuk kam prova, kam... Po, nuk e sqaruat komisionit? Ja sqarova komisioni më tha në kohën që aji nuk paraqitet në komision, aji kempi i pritet, i anullohet. Po tani kur tjetë komisioni radhës, besoj do paraqiteni?
nuk bëhet fjalë për ato vazhdimin e kempit, bëhet fjalë për ato që ka ikur, ato tre vjetë që kanë ikur. Ato kanë ikur, që derisa nuk paraqitet të shregull, në ato smarin do të vendime. Si smarin do të vendime? Derisa shregulli që duhet paraqitet, ne duhet i zbatojmë ato regula, pas të kërkojmë të drejtën tonë. Vazhdojmë me telefonatët e tjera. Urdroni, mirëmëngjes. Përshëndetje, mirëmëngjes. Përshëndetje, urdroni. Me bashkimin? Po, bashkë po flasim. Jam një qytetar atë jana. Po. Kam 20 vjetë që më kanë prishur shpinë ma për të bërë palatë, kja lidemi. Po. S'kemi marë kompensimet akoma. Ja 50 milion lekë të vjetra. Akoma si kemi marë. Po kanë 20 vjetë i bje nga fundi viteve 90 keni... Në 82-shin. Në 82-shin, po. Dhe që atëre nuk i kemi marë dhe më shpërblimin. Asë një qindark. Ka dalë vendimi, që vendimi njohë jesë dhe më shpërblimin? E në thonë që t'japim 9 milion lekë. Të tjera t'japim to, ko në fshatat Elbasanit, o fshatat Beratit. T'japim me kompensim kështë, po. 20 vjetë të bashkim, unë jam 72 vjetë, kur dojë i gëzoj ato lekën, kur dojë ha? E qartë, është drama e pronarve të tokave, të banesave, të cilët kanë 20 vjetë që prejtë qytetari dhe nuk e gjenë, nuk merë atë që i takonë. Urdroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, urdroni bashkim. Urdroni, lëta. Ore, desha të flasë pak për këto shpjetët të tërmetit, që po bashkia Durrës po punon në mirë maksimumi për të bo maksimumin për qytetarët e vetë. Po. Por të ashtë partia demokratike dhe sot tjeret që lepin gjatë rrugve, pse i boni, pse si boni. Lene me vlarë që vërin të punojët, bëjmë e vërë. Pra ju thoni që ne presim para dhe ne nuk kemi agendën e ajtë ngarkuar politike sa që kam politikanët, thonë jo. Po, kjo është budalik. Klasit pëse pushatat të përpunojnë, të ka përpunojnë dhe gjithë kohës. Lenin përpunojnë që dhe një përme në shpia tonë që jemi qëra bashkimo. Po, ka shumë një nështë që presin atë... Silanët pra këto politikat koda, përpunojnë... Pra mos të bëhet politik me këto tema, thënë jo. Mos bëhet politik me... Po, mos ndosht të përshfrytëzojt për politik nga pala tjetër kjo gjë? Jo, bashkimo, kjo është gabim. Po? Gjatë gjithë kohës dhe popunon që gjithë familjet për shtëpijat që ka prishë tërmeti. Matje janë të vonuar ndoshta, apo jo? Të vonuar janë, po këtu janë të qesë, nuk janë pak. Qartë. Ne një shtëpi, po bëjmë dot, jo këtë të bësh me mija shtëpi. Po, unë ju falenderoj dhe juve që silni dhe ju shqetësimin tuaj, dhe në takime rrugeve me ka ardhë nga qytetarë të tjerë, kështë shqetësim, ata duan që politika të mos ndërhyjë në zgjidhjen e halleve të tyre. Mirë që nuk e zgjidh, po të pak të mos ndërhyjë kur zgjidhen këto halle duke i dhënë ngarkesa politike. Qytetarët nuk jetojnë ditë e natë me ethet e fushatës si që jeton politika. Urdroni. Përshëndetje, Urdroni. Përshëndetje. Si e që sot, re? Mirë, Urdroni. Unë do të uroja asët Kosovarë, vlezrit tanë. Po, sigurisht, është një ditë e veçantë për Kosovë. Vlaj vogël se këso quen të se ka lema stesh, po e rësmi të vlajnë e matë. E po, vlezër jemi, si do qofte. Ska rësi kush është i malë kush i vogël. Vlaj vogël, të vlajt masë që të bëjmë sot. Po? Unë kam punuar mësus, kam i shumë ngufe që i një lasë bande që pi kafe e kur dindurës. Mirë do bërë. Burren. Pa shumë mirë këtë i bërë, se janë vlezit tanë dhe meritojnë sot edhe urimin për ditën e pavarësis. Urdroni. Urdroni, mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Alo. Urdroni, ju lutem, flisni. Mirë mëngjes. Flisni, ju lutem. Dhe pyet që kisha unë. Po? Am gjënë. Ju dëgjoj, edhe unë dhe publiko, flisni. Dhe pyet që kisha. Flisni, ju lutem. Arsia pa është për qarë si e blokon njëzë ku du me fëllë diçka. Se të njëzit kanë të drejt me fëllë popullin. Këtu fole katër, e dyta që është? Jëtëm kje e parë. Iku dhe e dyta me këtë rasë, se nuk du t'ja zhenë këto minuta këtë. Urdroni. Hello. Urdroni, mirë mëgjes. Ti mëgjes o bashkin. Urdroni, lutem. Ore të bëjë pyjtje t'yre bashkin. Po? Tani, palati vjetër bëjtje. Po? Kur prishet palati,
Po? Kam tre tonari me i fjallë që... Të sulmoj me i fjallë që... O, vlata, që toga e bosh. Si si dhe njërë se mora Vesmir? U prisht një palat. Po? Po në kote vere dhe kënë. Po, që në... Para vite e 90, po. Ashtë. Tani, pronari tokës, ka drejt me fjallë që futet atje? A nuk e di, duhet të fesin specialistu, por normalisht derisa... Derisa i ish pronari tokës, ma mëndje që duhet hyë atje. Me gjitha të duhet të fesin se si janë ligjet, se si janë... si ish vendosër për këtë gjë. Urdroni. Urdroni, mirë mëngjes. Përshëndetje. Përshëndetje, zonjë, urdroni. Kam një ankes, informacion si mund taj quash, do me thënë, shkoj një ditë tuke spitali civil, të nëmë të reza, edhe kisha nevoj për të bërë një skaner, edhe mu desh një CD, isha e pa pregatito për ta marrë me vete, edhe mu desh një CD, dhe ato të informacionit më thonë që kemi ne CD, tashë, po mirë, ma jepë nisa kushton 3500. Tashë, unë e ditë shmimin e CD-t. CD-t 500 lekt vjetre janë. Po, aqë që janë, ato 3500 edhe aqë më tepër, folën që këto janë shmime shtetërore. Unë nuk e mora CD-n, për asë gjithje tjetër, por që është shume, dhe me të nështë që ke jo mirë, jo e moralshme, që ty punojnëse, të kë informacioni, ke civili, dhe projnë kështu, unë këthe japë i... Ju me ndoni që ato po abuzojnë, apo po abuzojnë spitalin në këtë rast? Sigurisht, nuk besoj kur, da abuzoj spitalin. Pra besoni që është abuzimi këtyre dy individëve? Pa. Pa, unë ju falenderoj dhe juve që silni shqesimin tuaj, kemi dhe i minut kohë për një telefonat të fundit të shkurtër. Urdroni. Mirëmëngjes, Vaskim. Mirëmëngjes. Silni, mirë. Mirë, urdroni. Vaskim, kam një mendim këso. Të gjitha që kapen me drogë, me ndojëm. Po? Të gjitha që kapen me drogë. Të dënohen me lekë mërë buri dhe sa ta kanë vënë në i lekë ata. Mas të dënohen me burgë, po me lekë. E, tërsa ata pojnë për buje, dhe jo vetëma të që përrinë për buje, po shteti po harcon për ta, edhe vjen puna, për të liruar nga burgu, i përkurori merë 10 milioni. Gjukasi, 5. Ose 10. Ekseksteri merë 10. 10.000 euro. Edhe vete gati 30.000 euro. Qartë. Tani, për këto lekë, që mos i marrë i shteti? Hyrën burë këti, unë mëra me drogë, këla e shenë djali. E qartë, mendimi juaj, ishte telefonat e fundit për ditë në sotme, tani fëtore gjindë të vazhdoj me informacionet të tjera.